Rezistenca që u bë ndërhyrjes në parkun e liqenit, sipas kryebashkiakut Veliaj, është e njëjtë me atë që po i bëhet teatrit të ri kombëtar. Gjatë inspektimit të punimeve për pistat e vrapimit dhe kërësit e bicikletave, Veliaj tha se kohët kanë ndryshuar dhe se asgjë e re nuk mund mbetet peng i nostalgjikëve. E mbaj mend projektin tonë të parë tek ndërhyrja e liqenit, që ishte këndi lodrave. I mbaj mend lëvizjet. Atëherë quhej mos pa prek liqenin, mos pa prek parkun, sot quhet mos pa prek teatrin. Është e njëjta gjë. Pyetja është kjo, nëse nuk i prekim gjërat me dorë, si do i ndryshojmë? Gjërat ndryshojnë se prekin me dorë, ne edhe në një shtëpi, po se prekim me dorë diçka nuk ndryshon, nuk rregullohet vetë shtëpia. Dhe në këtë sens, e gjithë kjo frymë rezistence ndaj ndryshimit është si fryma atyre që vazhdonin përdornin telefonin e vjetër Nokia me butona, ndërkohë që bota sot është me smartphone. Kështu që pyetja që ne kemi është, do vazhdojmë të modernizohemi apo do rrim peng i ca nostalgjive apo i disa fiksimeve. Veliaj tha se nuk ka zhvillim pa ndryshim, ndaj ata që kërkojnë stagnacionin duhet kuptojnë se transformimi i Tiranës nuk do të ndalet. Qytetet, përfshirë Tiranën tonë, janë zhvilluar kur kanë ndryshuar. Dhe ti thuash tjetrit, s'kemi park, s'kemi teatr, s'kemi shesh, s'kemi bulevard. Dhe pastaj kur ti filloni bën këto, mos ma prek këtë, mos ma prek atë, është realisht një humor i zi që nuk bën asnjë për qesh. Ndaj është shumë e rëndësishme që ta vazhdojmë transformimin e Tiranës dhe besoj për çdo që nuk e kishte të plot vizionin kur pa vetëm këndin e lodrave, por tani me librarin, me korsit, me pistat, me gjithë pyllin orbital, po e shikon të kompletohet i gjithë vizioni, besoj që na jep drejt, që vetëm kur gjërat i prekim me dorë, atëherë mund t'i ndryshojmë. Parku i liqenit pas ndërhyrjeve vizitohet nga 300.000 qytetarë, një numër që është gjithnjë në rritje.